Faqja informative serbe online Kurir shkruan se delegacioni nga Tirana që shoqëronte kryeministrin Rama gjatë vizitës së tij në Beograd përbohej nga të njëjtat persona që ndodheshin në stadiumin e Beogradit ditën e ndeshjes. Madje po sipas Kurir Rama ka marrë me vete në vizitën e tij zyrtare vëllain e tij Olsi Ramën, që u akuzua për ngritjen e dronit mbi stadium. Drejtori i zyrës për Kosovën në Beograd Marko Gjuriç tha për Kurir se delegacioni në Tiranë ka qenë edhe pjesëmarrës në incidentin në stadiumin e Partizanit gjatë ndeshjes Serbi-Shqipëri. Për Radio Televizionin Serb, i cili nuk përktheu fjalimin e kryeministrit Rama, Gjuriç shtoi se Edi Rama bëri një lëvizje të pabesë me përmendjen e Kosovës, ndërsa Tanjug shkruan se si Rama ktheu protokollin gjatë vizitës në Beograd, ndërsa sot ai ndodhet në Preshev. Agjencia Serbe e Lajmeve citon edhe postimin në Twitter të kryeministrit Serb Vučić, i cili shkruan se i vinte keq që provokimi i kryeministrit Rama nuk mundsoi dhënien e shansit për të dyja vendet në fillimin e një marrëdhënie të re, por Serbia sipas tij është ende e gatshme për të bashkëpunuar për të ardhmen e rajonit. Në një intervistë për B92-shin, kryeministri shqiptar Rama, para se të largohej nga Beogradi, u shpreh se projekti i vendit tonë është Europa e Bashkuar dhe se Shqipëria e Madhe është një mit i vjetruar që nuk ka të bëjë me qeverinë shqiptare. Rama shtoi se nuk gjen dot asnjë dëshmi se politika shqiptare po ndjek idenë e Shqipërisë së Madhe, duke kërkuar gazetarëve serb që të formulonin një provë kur një politikan shqiptar është bërë avokati i idesë së Shqipërisë së Madhe. Rama shtoi se nuk mund të konceptohet si fyerje përmendja e faktit që Kosova është shteti pavarur, pasi edhe shumë vende të tjera që bashkëpunojnë me Serbinë e kanë njohur pavarësinë e saj.